Do ta rifilojmë edhe blokun e parë të emisionit. Bashkimi Demokratik për Integrim që udhëhiqet nga Alia Ahmeti ka shpërndar të plot ligjin për përdorimin e gjuhëve në Maqedoninë e Veriut pas deklaratës së djeshme të kryeministrit Albin Kurti, i cili tha se s'ka ligj për gjuhën shqipe në këtë shtet. Duket se situata po shkon çdo herë më shumë pranë shfuqizimit të nenit nën për gjuhën, lëvizi kjo pa precedent që mund të shihet në fakt me shumë shqetësim nga analistët e politikës dhe gjeopolitikës. Kjo është edhe tema e bllokut por e ndërsa në panelin ton të ftuar në studio kam zotri jeton Halimin, ekspert i marrëdhënieve ndërkombëtare. Përshëndetje zotri jeton, mirëserdhën Kosova Today. Faleminderit për ftesën të përshëndetje ju ekran. Në lidhje direkte do ta kemi edhe mikun tjetër të emisionit ton zotri Zeinullah Jakupi. Zotri Jakupi, përshëndetje, mirë se vjen në Kosova Today. Përshëndetje, mirë se jeni. Si dhe me ne do të jetë edhe zotri Xhelal Neziri. Zotri Neziri, faleminderit që bashkuosh sot me ne. Përshëndetje. Ishte kjo deklarat, nuk ka në Maqedoni të veriut ligj për përdorimin e gjuhës shqipe dhe nuk ka pasur as në të kaluarën. Ekziston ligji për përdorimin e gjuhëve që e përmend shifrën 20%, por ai nuk është ligj për përdorimin e gjuhës shqipe, por përdorimin e gjuhëve. Kjo ishte një deklarat e cila ka ngritur shumë spekulime, e pa me dhe reagimin e BDI-s, por si komentoni ti ju realisht gjendjen aktuale të gjuhës shqipe në Maqedoni? Kush ka të drejtë në këtë mes? BDI-a apo Kurti? Unën e di Albin Kurti që kret kjo situatë që është në Maqedoninë e Veriut, i fatërot Albin Kurti dhe Lëvizje Bebendosës se janë kënë të implikuar kome kry në Maqedoninë atje. Që sa eksiston kënen? Kënen, për edin shumirë dhe edhe gazetarë atje, edin shumirë që në basat e ligjit është temelua dhe agjensioni zbatimi gjurës në Republikën e Maqedoninës e Veriut, edin shumirë që ka rrugë në gjuhën shqipe, Beli Albin Kurti u shku ka promovu rrugë në gjuhën shqipe, rrugën Adem Demaci. Por a ka një legjë i cili e ndonë nga gjuhë tjera gjuhën shqipe dhe përdorimin e saj, apo ekziston me të vërtet kjo legjë që po thot kryeministri i Kosovës 20% përdorimin e gjuhëve? Po legjë gjuhë është për 20% në bas popullatës ku jetojnë 20% shqiptarë mund të përdorët edhe gjuha shqipe dhe zyrtarë dhe ka pasë edhe tashë së funde u konë edhe në uniformat e policisit të ushtërisë e të jë dhe ku ka për 20% është edhe në gjuhën shqipe, ka pasë edhe në kufirin me Kosovën që në hymi aty, edhe ka pasë shumë përbashkësi edhe në shumë mirë, për zotri Kurti e ka bo këtë qëllëmesh dhe me prapavit. Po qëfar bëri zotri Kurti që po shfuqizohet gjuha shqipe brenda Maqedonisë? Pa, zotri Kurti si që ka bo këtë keqë dhe mundot të bëj atje të bëj përqarje të shqiptare Maqedonisë Veri dhe i ka bo e... Pra, si pas jush, përzirja në zxedhe dhe përqarja e politikës shqiptare dhe Maqedoninë ka pru në këtë pozicion. Në këtë pozicion dhe e përdi shumë qartë atje, e patën për herë të parë më bodhe presidenti shqiptarë atje, për te aty që ka pas marveshje mes partive politika atje shqiptare dhe me një moment saktu jenë tërhek ata njerëzit e Kurtit atje, si që është Izet Mexhidi, Afrim Gashi dhe Arben Taravare dhe e kanë luaj lojën e njëtë si pas urnave të Kurtit dhe jënë bo vazal të Mickovcit, edin shumë mirë, ishe edhe arrestimi ushtarit të shqimtarit Kosovës, atje dhe nuk bëri kërgjë, as Albin Kurti, as Izeti, as Afrim, as kush atje. Në Maqedoni në mënyrë radikale. Por, që t'japim pak më shumë kontekst, krejtë saj, e kemi edhe zëtri Xhelal Nezirin. Zëtri Neziri, për shëndetje, mirë se vjen në Kosova Today edhe njerë. Atëherë, që t'japim pak më shumë kontekst, gjithë shkaje që pëndodhë atje, qëfar mund në informoni në lidhe me këtë qështje, pra qështje në gjuhës shqipe, si është aktualisht gjendja e përdorimi gjuhës shqipe dhe qëfar pretendon Pala Maqedone të bëj me gjuhën shqipe në të ardhmen? Shqipni, kur thotë Zoti Kurti se ka një ligjë i cili nuk përmend gjuhën shqipe, pra nuk titullohet si ligjë për përdorimi e gjuhës shqipe, ka të drejtë këtë. Por shkak se ligji quhet ligji për përdorimin e gjuhëve. Dhe ky ligj për përdorimin e gjuhëve nuk i referohet vetëm gjuhës maqedonase. Po. Ndërkohë që tenton të rregulloj të gjitha gjuhët tjera në që fliten në Maqedoninë e Veriut. Dhe ky emërtim, ky nocion, ky definim i mbi 20%, pa gjuhës që flasin mbi 20% të zyrtare, buron nga marrëveshja e Ohrit e vitit 2001. Një mërëveshje arritur që ndari konfliktin e armatosur në vitin 2001 në Maqedoninë e Veriut. Dhe aty thuhet se gjuha maqedonase është gjuhë zyrtare në Maqedoninë e Veriut. Ndërko që paragrafi 2 thot çdo gjuhë tjetër që flitet nga mbi 20% e popullsisë
po ashtu është në përdorim zyrtar, pra është zyrtare. Andaj edhe gjithë ky emërtim i gjuhës shqipe si gjuhë që flitet mbi 20% vuron nga marrëveshja e Ohrit. Por në fakt prap i referohet ekskluzivisht gjuhës shqipe, për shkak se vetëm shqiptarët janë mbi 20% në Maqedoninë e Veriut. Nuk ka etni tjetër këtu që është mbi 20%. Pra nga aspekti formal quhet 20%, por nga aspekti përmbajtësor i referohet vetëm gjuhës shqipe. Andaj edhe deklarata e Kurtit është korrekte në aspektin formal, pra nga forma, por nga përmbajtja nuk është ashtu për shkak se gjuha shqipe po ashtu është zyrtare edhe me marrëveshjen e Ohrit e shkrirë në kushtetutën e Maqedonisë, pra është gjuhë e dytë zyrtare në Maqedoninë e Veriut. Por pse zotri Neziri u bë kaq temë në këtë moment? Sikur po e humbin fuqinë shqiptarët, fuqinë politike brenda Maqedonisë? Është temë për shkak se qeveria e re e formuar në qershor këtij viti është një qeveri e përbërë nga ish opozita, pra nga opozita e dikushme që përbëhej nga VMRO DPMN dhe nga VLEN, si një koalicion i katër partive i cili u formua si i tillë me ndihmën, me asistencën e zotit Kurti. Pra ishte Kurti ai që i grumbulloi gjithë këto partitë e vogla opozitare që të krijojnë një koalicion i cili fitoi diku 107.000 vota në zgjedhjet e fundit dhe me 14 deputetët e fituar u bë pjesë e koalicionit qeverisës. Dhe deri më tani çfarë impakti po jep ky koalicion? Me që vetëm përmend këtu në studion nga zotri Alimi. Ndërkohë që starti i kësaj qeverie ishte me dy vendime të cilat i solli gjykata kushtetuese. Pra jo qeveria, po gjykata kushtetuese. Dhe që ishte më problematik ishte fakti, ose dyshuese ishte fakti se këto vendime të gjykatës kushtetuese korespondonin ose ishin të ngjashme me premtimet parazgjedhore të VMRO DPMN-s. Pra VMRO DPMN premtoi shfuqizimin e balancuesit, pra si mekanizëm për përfaqësimin e drejtë të bashkive etnike në administratë, gjykata kushtetuese e zbatoi. Po ashtu VMRO DPMN premtoi se gjuha shqipe nuk duhet të përdoret për te kushtetutës si pasaj, pa nuk duhet dalë jashtë kornizave kushtetuese, ndërkohë që gjykata kushtetuese tash pritet të sillë një vendim që do të shfuqizojë tre nenet të këtij gjyqi. Okej. Okay. Pikërisht këtë një pyetje kam për para. Po. Në Maqedoninë e Veriut dhe deklarata e Kurtit ishte si një lloj, do të thoya, një benzin e hedhur në këtë zjarr të ndezur këtu që ka të bëjë me përdorimin e gjuhës shqipe dhe për nivelin. Por zotri Nezire, kam një pyetje më konkrete për juve, duke ditur se jeni atje. Mendoni se pikërisht gjuha shqipe mund të bëhet mull sherri mes shqiptarëve dhe maqedonëve? Shqipni, gjuha shqipe në fakt është identiteti vet shqiptarëve këtu në Maqedoninë e Veriut. Pra gjuha shqipe është shtylla kryesore identitare jo vetëm e shqiptarëve, por edhe etnive tjera, popujve tjera. Andaj edhe konflikti 2001-shi, nëse shihet në thelb, është i nxitur pikërisht nga kufizimet e përdorimit të gjuhës shqipe. E qartë, po do të kaloj tani tek tash përndohen përdorimi i gjuhës shqipe si zyrtare është për herë burim konfliktesh dhe burim i përketësimit të raporteve ndërëtnike. E qartë. Si do të menaxhoj qeveria aktuale, ato nuk e di, mbetet të shihet në periudhën e ardhme. E qartë, zotri Nezaj, tani do të kaloj linjen tek zotri Jakupi. Zotri Jakupi, si shihni këtë zhvillim? Mendoni se pikërisht ky kontest në fakt për gjuhën mund të na dërgoj deri të një agravimi situatës, duke parë parasysh se edhe deklaratat realisht të fytyrave politike në Maqedoni nuk ishin as miqësore me situatën. Pra, kjo problemi po themi se është shumë kompleks në Maqedoni, nëse krahasohet me rastin në Kosovë me përdorimin e gjuhëve në Kosovë. Pra, në këtë ligjin e Maqedonisë figuron maqedonisht, ja thot gjuha maqedone, do me thënë jep për parësi gjuhës maqedone, ndërsa thot se mbi 20 spaku, 20% të popullatës që e flasin, atëherë është edhe kjo gjuhë zyrtare që i dedikohet shqiptarëve. Ku jetojnë shqiptarët? Po, ku jetojnë shqiptarët, po edhe që shumica e popullsive, të lutëm me të pak. Ndërsa, pra, maqedonishtja është, do me thënë, këtu se 20%,
e kanë për obligim pra qytetarëve për të afruar gjitha procedurat institucionale, do më të gjusë Macedonia dhe këtyre që pa e potencuar se unë gjuha Shqipe dhe kjo është një anashkalim, një padresi që ju ka bërë Shqiptarëve dhe duhet korrigjohet, por ne nuk e dim se çfarë do të bëhet tani me vendimin e gjykatës kushtetuese, e cila do të pasojë në muajin e ardhshëm. Dhe pastaj kemi për ato vendbanimet ku janë nën 20%, do më thon që kanë të drejtë ati ketë në bishkrimet e qytete ose rrugve, mirë po paramendojnë në hyrje të një vendbanimi nëse aty nuk janë 20%, spako 20% atër e shkruat vetëm në Macedonisë, gjithë që në Kosovë për shumën është shumë mirë regulluar, në Kosovë potencuat në legjë, në paragrafet e para, gjuha Shqipe dhe Sërbe. Dhe besoj që ky duhet jetë modeli që duhet, për atë arsye dhe Albin Kurti e ka pasur me drejt, që duhet theksohet gjuha Shqipe. Pse, me cilët drejt duhet theksohet vetëm gjuha Macedone me fjallën Macedone, ndërsa këtyre shqiptarve si pjesë konstituive e shtetit të thuhet ata që spaku ka 20% të banorëve. Kjo është e padrejtë. Por interferimin, zotri Zejnullahu, por këtu zotri Halimi po thotë se interferimi i Kurtit në politikën Macedone kishte i sjellin në fakt këto probleme të cilat janë aktualisht. Pra, një pjesë e fajt i adresohet pikërisht kryeministrit Kurti. Jo, shiko, absolutisht këtu ka pasë disa dobësi si që thash, sepse se ta marmi krasone, se unë i lexova dyjat edhe ligjin e përdorimit gjuhëve të Republikës Kosovës edhe të Macedonisë. Do më thonë, vihet ky farë hegemonizmi Macedonas që ta potencoj gjuhën e tyre se këta paska në diçka ma tepër, s'ka lidhje pse e banë shumicën. Populli shqiptar në Macedoni është konstituir, duhet ta potencojt. Gjuha Macedone dhe Shqipe janë gjuhë zyrtare. Pastaj mund të thuhet sikur... Po, ajo është edhe marveshe a orës për ndalin për marveshës tore të ndërum, e përmenis do të nëziri, ajo është pi burim vish pak lutem, ajo është vish pak, ka dalë mëse mësëmonëm me justifikus do t'i Kurti, vish pak, ajo marveshe përmeni shumir zotin e ziri, ajo është burim pri marveshe që është ndalë konflikt dhe për ato është bo luftat e konflikt në Macedoni, pik, dhe e përmeni shumir zotin e ziri, vendimit të gjitha o gjusë zyrtare në Macedonia, urna? Me ti, zotin Halimi, si kur je kunder mu shkrujt, sëko në ligjën e Republikës Kosovës, gjuha Shqipe, gjuha Macedone dhe gjuha Shqipe janë gjuhë zyrtare. Pastaj, se 20% ose nëse më pak se 5%, atërë mund të di mirë po për Shqiptarët. Në Kosovë e ka pru plani atisarit, të nderun, zotës e në la. Në Kosovë e ka plani atisarit dhe që e plani atisarit është bëllën kushtetut, edhe me kushtetut është edhe minoritetet sërë që është edhe zyrtare. Mëse bëni krasim, këtë si nata me ditë, në Macedoni, po të ka dhe njëri shumë mirë dhe shumë qartë, vendimet në ministri, në Asenikine, edhe në gjuhën Shqipe, është gjuhë zyrtare, pikë është ajo, edhe agjensioni për zbatimin gjuhën në Republikën Macedoni, se verit qartë. Zotri Zejnullahu, zotri Jakupi, do të këthejmë prap të kjo, zotri Halimi, do të këthejmë prap të kjo, në këto momente, në këtë debat të tensionuar, pjesë ti mund të bëheni edhe ju duke skanuar QR kodin në anën e djathtë të ekranit tuaj, aty mund të përgjigjeni në pytjen se a presni tensionin në Macedonin e Veriut për gjuhën Shqipe. Pra, a presni tensionin në Macedonin e Veriut për gjuhën Shqipe, mund të përgjigjni edhe ju në këtë pytje për mes po përgjigjeve edhe jo. E kjo pytje për momentin në është duke ngritur një diskutim kogja edhe zotë për në studio. Po, për ishte duke folur Zejnullahu dhe pas taj themi. Po, zotë Zejnullahu? Qikor. Ne nuk po themi, nuk pi frim erave të konfliktit. Zoti Kurti ka frizjore, që shio me atë farë intervizit që ka dhonë. Shiko, të lutin, zoti Halimi, është një mundësi tani që gjykata kushtetuese në Macedoni ta pranoj faktin se pjesë konstitucionale janë edhe shqiptarët, qka prish pun të shenohë gjuha Macedone dhe Shqipe gjuhë zyrtare. Pasaj të vijen gjuhë tjera që përbajnë... Qka ju desh me gjikatës kushtetuse atje Macedoni për me marra si veprime? A i shumirë këtë të funksionu? Po se amërën këto veprime nga gjikata kushtetuse? Se zotë i histi Amnitskovës, tash kriminisë, atërës është në bëzit, jo rastisht i ka fitu bëndë shumë me asimilim e shqiptarëve atje. Dhe këta vazalet e ti që një në qeveriate, i zeti afrime dhe kë i gosivarit,
Armen Taravari, jo më bazaltitina, së duk më prekish, ajo, o shumë është e mirë. Zotri Neziri, jo, do të galë temë të Zotri Neziri. Zotri Neziri, kreti fatëro, Zotri Kurti që ka bo atje, e ka bo për qamën e shqiptarëve atje. Zotri Alimit, ta të gjojmë dhe Zotri Neziri pak. Zotri Neziri, qëfar me ndonin lidhe me këto komentet të Zotri Alimit? Unë i do gjova, e ndoqa debatin që u zhvillua atje në studio, dhe me ndoj se është mirë që në kushtetut, përveç se të thuhet se gjuha Macedonas është gjuhë zyrtare, të thuhet edhe gjuha Shqipe është gjuhë zyrtare. Mirë, po për të arritur kjo, duhet të bëhet ndryshimi kushtetutës së Maqedonisë së Veriut. Për të ndryshuar kushtetutën e Maqedonisë së Veriut, duhet votoj VMRO bashkë me Partitë Shqiptare dhe kjo punë. Dhe pikërisht, so ka koordinim dhe so ka mundësi që të jenë kaq të fuqishëm shqiptarët në këtë moment, që të kenë edhe që të mund të bëjnë edhe ndryshime kushtetuese atje? Unë nuk besoj, për shkak se ligji aktual, pra ligji që u sol në vitin 2017, pra ishte ligji që mund të avancojë në maksimalisht gjuha Shqipe në nivel zyrtar. Pra ka shkuar, për ato është edhe iniciativat e gjykatës kushtetuese që të analizohet, të shqyrtohet kushtetueshmëria e ligjit. Për shkak se nëse një ligj e kalon kornizën kushtetuese, a i shfuqizohet nga ana e gjykatës. Bjen automatikisht. E pikërisht ky ligj ka prekur ose ka kaluar në bazë të VMRO, DPMNE-s dhe të tjerëve. Dhe ka përdor fushat të VMRO-ja. Është shumë në rregull që e përmendi zoti Zenullau që duhet edhe gjuha Shqipe, takstativisht të thuhet, jo gjuha 20%, po gjuha Shqipe është gjuhë e dytë zyrtare në Maqedoninë e Veriut. Por për këtë duhet një iniciativë krejtësisht e re, një iniciativë për ndryshimet kushtetuese. A ne e dim se sa rënd është në Maqedoninë e Veriut. Po, dhe pikërisht për këtë arsye edhe erë deri tek pyetja se a ka mundësi që të ketë një koordinim në mes të spektrit politik shqiptar për ndryshime kushtetuese atje. Zotri Alimi, çfarë mendon? E kisha në fakt edhe një pyetje për Zotrin Nezirin. Zotri Neziri, të e pa çet situatë, edhe duke e njohur situatën edhe nga terreni, duke ditur se kishim një sulm në Kumanov. Mendoni se mund të ketë situata të tilla në të ardhmen, në qoftë të se politika në këtë rast zgjeron polet e tyre dhe nuk bashkohen qëndrimet shqiptaro-maqedone? Tash, diçka do të varet nga menaxhimi këtyre situatave, për shkak se ju e dini se në shtetet multietnike si Maqedonia e Veriut, dinamikat varen politike, varen dhe përcaktohen nga marrëdhëniet ndëretnike. Po, por ashtë këtë tim bisedën në këtë moment që po flasim në Maqedoni. Nëse marrëdhëniet e mira, nëse nuk keni marrëdhëniet mira ndëretnike, nëse politikat zhvillohen mbi bazë të nxitjes së urrejtjes ndaj tjetrit, siç është rasti tani, në atë rast nuk mund të prisni që e ardhmja të jetë e sigurt. Pra nuk mund të prisni që në të ardhmet mos ketë destabilizim. Pra gjithçka varet nga vetë menaxhimi i këtyre situatave. Nëse vazhdohet me tendencën që të zhbëhet pjesë ajo që është arritur me marrëveshjen e Ohrit, natyrisht se e gjithë i kontribon situatës për të konfliktit. Gjithë opinioni shqiptar do të rreshtohet ndaj pas atyre forcave që do të dëshirojnë ose do të promovojnë destabilizimin e vendit. E shartë, po? Qeveria artikulon si duhet interesat e shqiptarëve këtu, atëherë ato forca që kërkojnë destabilizim nuk do të kemë përkraje. Po diçka do të bëhet ajo se qeveria. E shartë, por deri në këtë moment zotëri Alimi, ju keni edhe vizita studimore në Maqedoni dhe kontakte atje. Çfarë mendoni, cili është realisht disponimi kolektiv i shqiptarëve në këtë moment që po flasim atje? Po mas pari në raport me luftën. Po unë shpresoj që asnjë se don luftën, se edhe Maqedoni ka qenë luftë konflikt apo si të qenë çfarë dush termë dhe din atje çka ka ndodhur dhe ju rastisht e përmendni i respektuari ai marrveshje që ka ardhur prej luftës prej konfliktit pik. Dhe çka ju dësh ta kësaj partisë VMRO? Do thotë kjo, një marrveshje që ka ardhur me luftë do të prishet vetëm me luftë. Po faktikisht, nëse e përmenin shumë mirë, nëse e prekën mes popullatës shqiptare dhe Maqedonëre, kjo, normal që popullata nuk e ka me reagu thjeshtë. Dhe qa ju deshtë bashkë këtë pikë saj, përshamë, VMRO-s, pse pi prekë ato, pse pe qelë... Po qëfar ju deshtë, pikërështë të ndoja dhe. Ato në fushat e ka përmenë. Dhe ju e rastisht ka fitu bindë shumë ai VMRO-ja, opozita ishte atje, dhe ju rastisht edhe kjo shefja shtetë, presidentja është
KBM Roja dhe thot une nuk e përmeni emë Maqedonia e Veriut, po me emë një vitë që ka qitë edhe disa probleme në ndërkëmtarë atje dhe u shku në pa. Dhe jo rasisht me këtë gjuhë të urrejtës, ata i kanë marë atë forcën që kanë orë dhe jo këta përshanë shqiptarët, Izdejt dhe Afrimi dhe Arbeni, ju në hi ata dhe nuk i përpasur shqiptarët, se s'ka fitu ata dhe ka fitu Ali Ahmeti. A ka gjeshtët të agenturave të huja në qëtë moment? One nuk më me paragjiku aty, nuk më du të bot një analize thellë, po të shkohet në atë aspekt për të vërtetuar a ka pas agjensit të huja, po mund më dyshue, mundet pse jo, amë qështja tash për ajo pytja ju e konfliktin nëse zhërot kjo dhe hekën atë nene abrogon nga qikata kushtetuse, unë shpresoj që situata në Maqedoni e din edhe i respektuar atje që në intervist me neve, unë përshpresoj që mund të vi shumë shpejt edhe dhe një acarrim, shumë i fel dhe mund të ardhë dhe në kontekstin kohur më rana soku e mund të... Unë nuk mund me paragjekuta në marrë kërpje vendimi qikata kushtetuse, qëfar vendimi merë dhe qëfar nene kami abrogu kami prish, apo nëse shkën në temel që është bo me mund agjensioni zbatimi gjuhës dhe ka shumë përparësia atje dhe normal që mund të vite fushtrimit situatës. Për në aspektin kohër, duke ditur se jeni jurist në tash. Po tash mujnë arshu, mjen vendimit tash. Deri kur dhëtë vi kjo vendim edhe nga qka varët kjo vendim, realisht? Po tash në varët për politikës atje. Të pak të në qyshe menajgjën situatën atje dhe nëse politika shqiptarë atje, opozita, është e knaqën me ato vendimi që i sjetë që këta kushtetuse, oke në regullën, i asiminojnë shqiptarë dhe nuk i... Nuk i njojnë me lisësish e ka pasë. Një situatë mjafte komplikuar për momentin. Si e shikon jo? E shikon një mundësin që situatë ata agravojnë në një konflikt në basë të asaj që e thadhe zotëri Alimi? Jo, në konflikt jo, por vetëm me marë parasysh se pak është konflikt. I rikujtojmë se në vitin, nëse nuk jam gabim, 2016, kështë një sulm të armatosur atje, pa qenë do një situatë konfliktuose. Po, mos lidhet, ajo është shumë e thella, është një konflikt që na nuk mujmë me sqaru këtu, sepse e dije që ajo do një hulumtim shumë atë gjerë. Mos thim në atë pjesë mërë. Po, sa i përket gjuhës, unë e besoj se gjykata kushtetuese, për mos me pru situatën që mu ketsua, si që ka qenë për para, duhet ta përmisoj, do në thonë ta zbatoj, ligjin për përdorimin e gjuhëve në Republikën e Maqedonisë Veriut, do në thonë ta përmisoj, jo t'i hjek pjes që ta barfënoj, dhe edhe nëse nuk e shtonë gjuhën Shqipët, gjithsesi të investoj më te për bugjet që për inspektoriatin, gjobave, pastaj ai që nuk i përmbahet, institucionit që nuk i përmbahet të denohen, dhe në rast e tjera do të marim parasysh, sepse dhe VMRO, DPMN, në atë kohë 2017, kanë qenë në fakt kundër dhe abstenua në zgjedhje për ta miratuar. Kjo është një kthejës, si të themi, në këtë aspekt, dhe besoj që edhe ne në këtë mes, po edhe ekspertir duhet vërtet që të komunikojnë, të lobojnë, të gjykata kushtetuese, që të bëhet ndryshim pozitiv dhe të hiqen të bëjnë ato... Pa që me lëvose të pengimi sistemi shartë, rizika e zbot, dhe jo rasishtë për mërëvoja, ka veç pak lutëm që të co për atë për një rriti. Në bashkë qeverisi është njëri kryesor që ka thonë nuk e njohëm i Kosovën shtetë pavarë shqiptarë dhe kena me asimilu shqiptarët atje. E di shumit zotin e zira atje. E shartë, e shartë. Dhe të ndalim në këtë pjesë. Zotin e zira, në këtë qeverisje, në këtë qeverisje, me këta emra politikë, edhe me të gjitha këto thirit të cilat, si kur po dëgjohën në gjithë shtetë ku luan Kosova, me ndani se është kryuar një situate breshtë aktualisht për shqiptarët në Maqedoni. Dhe presni që kjo situatë të ndryshoj pas vendimit kushtetues në të mirë apo të kesh? Pas vendimi i gjykatës kushtetuese mund edhe të përmirësohet nga qeveria aktuale nëse do të iniciojë që të njëjtat nene në formë tjetër të kthehen dhe të jenë në harmoni me vetë kushtetutën ose siç pretendon gjykata kushtetuese. Nuk bëhet fjalë për një cënim për mbajtësor përdorimit gjuhës Shqipe, pra nuk bëhet fjalë për cënim të përdorimit gjuhës Shqipe në nivel lokal, në nivel të arsimit lartë, në nivel të shkollimit. Po në nivel shtetëror po? Por bëhet fjalë për cënim në banknota, në procedurat gjyqësore dhe në uniformat e policisë. Pra, të jemi të qartë, ligji është miratuar në 2017,
edhe pse i miratuar që atëherë, nuk është zbatuar ende në këto tre pika ku shfuqizohet vetë ligji. Nuk është zbatuar. Çështja këtu në Maqedoninë e Veriut, nuk është vetëm te sjellja e ligjit. A ligjet miratohen shumë kollaj vetë. Ligjet miratohen pa shumë hamendje në raste të caktuara, në momentume të caktuara politike. Po kur vjen puna e zbatimit, aty kemi ne probleme. Por kemi probleme për shkak të ngarkesës në administratë, ngarkesës do të thoja me sfond etnik, ngarkesës nacionaliste, etnonacionaliste të asaj strukture administrative. Po atëherë ky problem po del shumë i madh zotrin e Ziri, duke marrë parasysh faktin se mund të kalojnë edhe ligje të tjera për të mos jenë të zbatuara në praktikë. Pikërisht, pra nuk ka mekanizëm, nuk funksionojnë mekanizmat e sankcionimit. Ne kemi në kuadrat e ligjit të 2017-s. Kemi pasur. Është kjo ajo holka e cila mund ta sjellë tensione. Agjencia për zbatimin e gjuhëve, mirë po, nuk ka shqiptuar inspektorat asnjë gjë, edhe pse. Po ajo përgjithsisht inspektoriati zotë Neziri, jo agjencionit. Agjencioni ka të gatshme. Po, çeki që inspektoriati nuk ka shqiptuar asnjë. Po inspektorat që është i vetë. Është përgjithsi inspektor, jo agjencionit. Inspektoriat, agjencioni ka bërë të gjitha gatshme. Po mos dalemi shumë në pjesën administrative, që si punon administrata, por më interesojnë më shumë skenaret. Çfarë mendon se do të ndodhë këta 3 muaj në Maqedoni? Po nëse nuk menaxhohet, jemi në një situatë apo ndrohet në shtetin në Amerikë, kemi luftën në Ukrainë, zhvillimet lindjet e mesme dhe një Maqedoni e brisht. Çfarë pret prej saj në muaj në Maqedoni? Po kjo Maqedoni e brisht e kemi thënë përpara zoti Krant me hyrjen e këtyn se si fitues dhe nuk i përfaqësojnë shqiptarët të Maqedonisë së Veriut, Sekuri Zeti, Bilali dhe Armen Taravar, unë por ka edhe pjesa tjetër, hipotetikisht, që i përfaqëson shqiptarët, Ali Ahmeti me... A i ka qenë fitues i zgjedhjes, dhe ka bërë për hetë parë në histori e ka bërë. Ata ishin luftës, dhe me ndonë se duke marë parasysh, se si për rjedhin gjerat, mund të shohim edhe njerë si kraj tjilë. Për hetë parë e kam pasë, e ka nuk shansën vendim tarë, por më bërë një president shqiptar, ishte aj marvesha që e kam pasë në hetë, po po shkojnë nërën, zotë kronë, dhe ta si do që tjetë, nëse nuk din me menagju kohën, ta, dhe situatën, besë që kam jo dalë shumë shpet për kontrolës dhe mund të vi edhe vendimi që ka të kushtetus ka me pas efekt shumë, varët që ka me abrogu për aty në neneve dhe nëse fillon në përkëmbje shqiptareve tje, së kër vitit 90-a, pa tjetër që të shqipje, edhe një konflikt apo në aj... Zotri Zeynë Lau, e keqe. Kujt i konvenon në përkëmbje e shqiptareve, si shta zotri Alimi në këtë moment, Maqedoni? Si shta dhe zoti Ali Ahmeti, tha nëse preket gjuhë, nëse preket kjo ligji, do të ishte sikur të preket një kuti baroti, pra ndaj vërtet du të kemi kujdes. Sa mund t'i marim serioze këto deklarime, zotri Zeynë Lau? Po serioze, sepse është edhe një mesaj dhe kështu duhet të flasin shqiptar që mës të preken qështit e tila, sepse kjo qka egziston dhe i tani në shumë pa. Më në fund përpajtoni, zëtë realim. O, se folë realitetin, se para gjuhë bo lufta. Në përdorimin e gjuhës shqipe në monedha, si shta bashkëbisedusi në uniforma, të armatës, të policisë, do të veproj si pas rekomendimit të komisionit, dhe këj komision do të jetë shumë veprus dhe shumë, do më thonë, aktiv. Për ndryshe, do më thonë, gjuhë e vetë me zyrtare të mos jetë vetë me shkruar si shta Maqedonisja, por edhe Shqipja, vërtet stabiliteti ne në nevojitë, sepse gjithë vendet e Evropës... Po, para do të kemi stabilitetin, zotri Alimi parashikon një agravim të mundshëm të situatës në qovë se nuk dërmerën hapa konkret. Po, këtu elita Maqedonës dhe kjo partia në pushtet nga ona Maqedonë do të kështë kujtes, sepse vërtet, kjo është një qërte shumë ndihshme, sepse me qëtë drejtë... Dhe në këtë pikë për ndaljëm, zotri Jakupi, pse nuk për tregohet e kujdeshme qeveria Maqedonë në këtë moment? Kujt për i konvenon një situacion e tilë? Dhe arrestimi ushtarit të që kësë, ta dëgjojmë, pas ta i këthejmë. Mentaliteti, se i bisedova dhe me një gazetar Ukrajinas, mentaliteti hegemonist, do me të imperialist që ne jemi më të mëdhej, ne jemi më të rëndësishëm, ne jemi më të vjetër, gjua jo duhet jetë në e përsi. Kjo duhet të përfundoj, për me qenë në dy kombet bashkë, për me si që kanë formu e shtetin Maqedonas, duhet jenë edhe të barabartë, nuk e dëmton kjo interesin Maqedonas, nëse figurën edhe gjua shqive, nëse ipin edhe drejta. Mirë, por pse po e pengon politikën Maqedonas, zotri Jakupi, nëse nuk e dëmton interesin? Që kjo është ajo hegemonia, si që përmenda që
mentaliteti që ne jemi në epërsi, ne duhet, emri ynë duhet të figuroj më lartë. Zotri Jakupi, a po vjen një situatë, kjo situatë si domino efekt i ngjarjeve të cilat po ndodhin botë, apo është një situatë e krijuar specifike në Maqedoninë e Veriut? Po shiko, nëse për shembal, nëse i marrin parasysh lobbyistët e ndryshëm, ku e dim ne, mund të ketë lobbyist nga Serbia, nga Rusia, mund të shkojnë për mes kanaleve. Do kapitu zoti Krënqellet atje, plus ka thënë të gjitha marrëveshjet që e kanë arrit, ishe në Maqedoninë Kombinjot, as marrëveshjen të presë pësta, edhe në zotin e zdiri shumë mirë atje. Po, dhe nëse shikon si agent, zotri Jakupi, vetëm pak, nëse shikon si agent këto? Ky është agent apo mëros, jo e zetit arbeni dhe... Po me kë shkon kjo agent? Është normal që këta... Me shtetet e BRICS-it apo me blokun tjetër? Jo, me blokun tjetër, fa shtetet e... Ta janë aleatë, njerën në... E thash partët, në qeveri e ka... A që ka 10 deputet dhe ka thonë... Unë nuk e një shtetë në Kosovë dhe shqiptarët në Maqedoninë komi asimilu. Edhe shumë ishtë do të nëziri që ka thonë. Po... është politikani i sërba të që edhe shumë mirë është, i ka... Zotë i kërënë, duhet të shumë... Ma të ljutë, na, fële realitetë. O, pa tjetër, Zotë Jakupi? Po, për shemë, tani unë duhet jemi të vëmendë, që Albin Kurti, kryeministri i Kosovës, por edhe kryeministri i Shqipërisë, duhet të kenë një takim sa më shpejt. Lutëm, Zotë i Zënëlloj, Albin Kurti e bënë gjithë faturën që ka orë që ta atin ma qëtë të një Do të përmërë përgjithin Zotri Kurti që ka bo gabim atje në Maqedoninë e Veriut. Do mere me Kurtin, Zotri Halimi, për ta dëgjojmë Zotri Jakupin dhe pas taj. Ok, ok. Për të mos e eskaloj situatat, të mos acerohen e mërdhënjet edhe në shtetë dhe në qeverinë e Maqedonisë, është e rëndësishme që të dëmbat një takim mes tre kryeministrave, të Shqipërisë, Kosovës dhe të Maqedonisë, për duke e bërë në atë aspektin një shqirtim që edhe gjua Shqipe të mos preken ato nenet dhe të Po sa është i mundur, Zotri Jakupi, duke qenë se ju i dini raportet në mes të Kurtit dhe Romës, sa është i mundur një takim tre palësh në këtë moment? Po shiko, po pse nuk është i mundur, ne jemi gjithë një... Po pse s'po bëhet atëherë nësë është i mundur? Po se shiko, eskalimi dhunës nuk i konvenon as kujt. Pse ne tash jemi në gjendjen më të mirë, mirëqenje, i kemi bërë shtetet tona, pse mos të investojmë një dialog, se dialogu është e vetë me zgjidhje, të bisedojmë me Palë Maqedonet, të thomë, pse nuk, pse ju pengon juve futja edhe gjuhës Shqipe. Po kjo shumë është që thjesht do një zënëllat, me lesë, bën paragua, që a ju dështë vëmërëos, me që në gjikatë kushtetuse, atë nene për një mishbua të nenet, tash, apo thumë me bisedime, me korekci, pse ju dështë me që në gjikatë kushtetuse, ligjim, për agjensinë zbatimit gjuhës atje. Pse? Lutëm përgjigje. Po, as kryeministri Kurti nuk na tha, po as ai i Maqedonisë se pse dërgohet. Po çaj kryeministri i Maqedonisë ka fituar dhe ai e ka çu ligjin, lutëm. Po, por le të ndalemi tek skenarët. Zotri Halimi, kemi bisedu skenar të ndryshëm. Kemi bisedu bashkë edhe për sigurinë e kësaj pjese të Ballkanit. Ndërsa, gjithmonë, ju e keni potencu se Maqedonia është një vatër potencialje luftës. Edhe kur vëmendja është nga Mali i Zi, Republika Sërbska, ju gjithmonë i keni besuar kësaj teze cila po delë të na jetë mjaft e mundshme në këtë moment. Për dhe sakt, ju e mundshme për dhe sakt, ato që kemi dhe të do në agravimin e situatës Maqedonia. Po të ljudna se, dërisa po prekët në gjenez të njëzve, dhe po bje me përstëri sa herë, që ajo gjuhë, për atë gjuhë është bo luft, është derë gjak atje, ju mbo atë shkatrime, dhe është bo marveshe a orit, e përmenë shumir. Po. Dhe tash, pse ju duft, mas 20 të sa viteve, prap me prek në gjenez. A do t'i duft, mas 20 të sa viteve, prap elementëve si Ali Ahmeti, t'i rikëthejë në dhe njerë uniformës? Po nese e kërkon popëllata, pa tjetërin të obligushme se, kur kush mëse nuk e bo në rëbrimin ose shtrëmbimin, as kush më? Dhe ju thoni se jetojnë të rëbruar shqiptarët brenda... Nese, i bjenë gjikata kushtetuse dhe vendim të prish për ato nene dhe nuk bot një koordinim, dhe nuk bot një regullim, a fat gjatë, në Maqedoninë e Veriut, pa tjetër se do të ketë konflikte, do të ketë lufta. Zotri Neziri, a ka një atmosferë të tilë? Ke par një atmosferë të tilë në bisedat të ndryshme që ke pas me shtetarë të Maqedonisë, po përflasim nga sferat të ndryshme, jo vetëm nga spektri politik. E mendojnë populli Maqedonisë një gjithë të tilë? Sigurisht që vetë fakti që temat ndër etnike u rikëthyën në agendën publike si më prioritare,
tregon për një situatë e cila po shfat një përketësim të mardhënjeve ndërëtnike në Maqedoninë e Veriut. Me gjitha të unë do të thoja se nëse ndodhë destabilizim, a i më tepër do të jetë i karakterit politikë se sa i të sigurisë, për shkak se Maqedonia e Veriut tashmë është pjesë e NATO-s, pra e Aleancës Veriatlantike, një aleancë e cila është e rënjosur, do të thoja, në të gjitha sistemet ose institucionet e sigurisë në Maqedoninë e Veriut, ka zyra në gjitha këto institucione që mbajnë llogari për sigurinë e vendit, dhe një destabilizimi mundshëm me një vendit NATO-s është shumë pak i besueshëm. Aq më tepër kur kemi parasysh edhe kontekstin gjeopolitik në cilë gjendet Evropa, por edhe bota, ku ka interesat ndryshme destabilizuese. Unë nuk presh që destabilizim në sferën e sigurisë të ketë në Maqedoninë e Veriut. E qartë. Krizim po, protesta po, në base kriz politike po, mi po gjithë shka dhe tjetë në kuadrë të... E qartë, do të ndalësha pak të këzutri Alimi Sinjas i situatës edhe në Kosovë, dhjetë se në vendin tonë jënë përmbi 300.000 armë paleje. Dhjetë se ka personat të ndryshëm të cilët kanë marë pjesë në 2, madje edhe në 3 lufta. Dhe duke e parë këtë situatë e cila për në afrodë, me ndonjë se mund të ketë grupet armatosura shqiptare të gatshme për ndonjë intervenim në Maqedoni? Pavarësisht ato që është Maqedonia në NATO dhe Kosovë atje, kuptohet edhe në Kosovë, kër është bo rëzurja e Jugoslavisë, kuptohet ka njës me protesta me studenta dhe ka ardhë një pa edhe të rjele ushtrisë që një darë të Kosovës dhe politika e zotit Rogovës, kuptohet. Edhe atje nuk shkojnë minjerë në ofanzivë ashtë me lupë, po kam i përdorë të gjitha mjetet dhe kërë shetë që nuk po qelë ullë, asë i mjetë besoj që do të rigruperohon njerëzë dhe do të bojnë... A me ndonjë se do të vi kjo moment? Po, nëse nuk menagjot koha, po bjenë dhe situatë atje, njerëz të pak në ashen shpresoj se nuk e lejojnë... Hipotetikisht, kur do të vi një moment, kur mund të adim këtë? Po, kretë varë për situatës atje në teren qëfar zhvillot, dhe qëfar politikë e sielin, izete, arbeni dhe... Do t'jetë ke para festave të fundit, apo pas? E prori ty në qarë ju selë në tavëlin. Do t'jetë para, apo pas? Ata kanë e prori Zotin Miskovës dhe Zotin Miskovës ju selë aty në sovrën sërëdezë. Ne dim nga historia, dim se muajt shkurt dhe mars janë dy muaj kur zakonisht ndodhin gjërat që kanë... Syni pramerës që shtojnë ashtu, po në barët ashtë nëse kretë, nëse regulot qështja e gjuz, dhe menagjot situata nuk ka arsujmë... A presni, po jo. Po nëse... Veç këtë qartë takim, nëse gjykata kushtetuese e Republikën Maqedonisë së Veriut i prisha të nena, do të ketë pak nasi të mëdhaja dhe shumë ka më popullat atje mu qakur du dhe mund të vi derti në një pak nasi e madhe dhe mund të vi edhe dhe një ekses. Qartë, dhe kur do të vi e kë vendim edhe njëherë që ta kemi të kjartë aspektin kohorë, zotë Renezire? Po, rritët që muaj në arshëm këj vendim të silet nga gjykata kushtetuese. E qartë, pra do të kemi... Nëse nuk shtyhet për më tutje, por disëse si se kësi rastë është ka pasur edhe më herë. Do t'ja rikujtoj shfuqizimin e ligjit për përdorimin e simboleve kompare, o simboleve etnike në 2007-ën. I njëti skenarë, gjykata kushtetuese shfuqizon... Dhe presni që... Ta përbalojnë edhe shfuqizimin e gjuhës tani, si kur që e bënë ato me shfuqizimin e simbole kumëtare? Tu a të regojë se që ndodhi, pra pas asaj ndodhi një destabilizim politik, një kriz politike që kishte rezik të eskalonte ose të kalonte një kriz sigurisë. E shumë. Dhe një ose dy vitesh usol një liqë tjetër, i cili u përpo që tjetë në përputhjet kushtetutës, por... Në kësisht të knaqe dhe pritë shmërit e shqiptarve etnik të për përdorim të lirë të flamurit etnik të tyre. E qartë. Po, zoti Krënë dashtë... E qartë, po pa tjetër, zoti Jakupi, jemi të kjo, pa tjetër, jemi në drejtë fundit. Po, sa i përket skenareve, unë nuk besoj që skenaret spontane nuk mund t'jenë, asë në Maqedoni, por si që janë edhe në Serbi, nuk janë spontane. Dhe a me ndonë se kanë dërlidhe këtu dy skenar njëra me tjetërën? Por në Serbi ka tentime, por nuk po arrijet që ta destabilizojnë, nëse ta
ta vejnë në një pozitë. Po kush po tenton ta destabilizojë Serbinë, zotë Jakupi? Po shiko, nuk tregon kërkush se kush do ta, edhe këtu në Macedoni, nuk po shohë se po të ketë skenar, a jo futet në një bëtë shkallëzhua, ose një ekces dikun, ose një vrasje, një sulm dikun, pastaj ajo është e planifikume, mirë, po këtu nuk shohë në një skenar të tilë, spontan që, si që po të zëdi halimi, nga asgjë të bëhet diçka. Po në Maqedoni? Nuk e besoj. Nuk e beson. Okej, zëdri Halimi, u përmend edhe një tendencë për destabilizimin në Serbi, si kishim edhe protestat të cilën do si pasoj e shembjes një punishtje ku humbën vetën, ku humbën jetën 14 persona. Mendoni se ky moment u shfrytëzua për ta krijuar një destabilitet në Serbi dhe kujt i intereson një Serbi e destabilizume? Po di shumë mirë situata në Serbi atje, dihet litiumi atje, ka një pakënaqësi të madhe në vendin ku ka marrëveshje Serbia, dhe Serbia përdor ato në të mirë të politikës dhe në të mirë të vetës, për mi kamuflue, dhe ju erasisht edhe Kosovën e përdor si karot për Serbët, edhe e lunë... Që ti shef problemet e brendshme? Po, pa tjetër, edhe mënot ti kamufloj Serbët në Serbia atje, dhe Serbën në Kosovë ti mbaj me kitë politike në shekullet 19, dhe me thonë ja pra Shqiptarët, përna bëjnë këtë, po dhe është e kundër ta, dhe minoriteti sërb i kanë të gjitha të drejtat ma shumë në Balkan. Më Lugin për shetë me Bajanës e Dino, edhe më në Maqedonia atje për dijet ta që është buzë atje që të Halakamës, dhe pra Maqedonia është buzë Halakamës. Këta jenë lejtarët e Putinit, edhe në Sërbi, edhe Maqedonia, edhe në malin e zjerë. Pra, agenda ruse, edhe e shfrizojnë luftën në Ukrajinë për interesit të vetë. Po, pa tjetër. Shartë, këto desha dajë. Edhe e shfrizojnë luftën në Ukrajinë, vetëm, për më i bu lojtarë, ma shumë Rusis dhe Vladimir Putinit. E shartë. Zotri Halimi, falemderit shumë qeshë sot me ne. Nasi, falemderit për ftesën, zotri. Zotri Jakupi, gjithashtu falemderit shumë qeshë sot në Kosova Today. Falemderit gjithashtu. Zotri Neziri, ishte shumë knatësi t'ju kemi në emision. Falemderit që ishit me ne sot. Falemderit, knatësia ime. Mister Klan Kosovës, këtu pëndohemi edhe me blokun e parë për ditën e sotme. Në vazhdim do të flasim për të gjitha zhvillimet botërore, apo më mirë të themi, për ato më kryesoret nga një perspektiv krejt tjetër. Ajo e analistit të konspiracionit zotri Arjan Eslamniku. Shkëputemi me pak marketing dhe rikthejemi me bisedën në studio.